Sipas të dhënave nga shtabi emergjencave civile të prefekturës së Shkodrës, ditën e premte datë 20 janar, është shoqëruar me ulje të sasisë së shkarkimeve vojore nga hidrocentrali Vautëdejës. Raportohet se sasia e shkarkimeve ka zbritur në 300 metër kubuj në sekond, nga 500 metër kub që ka qenë në datën 19 janar, edhe 900 metër kub në datën 18 janar. Ulja e sasisë së shkarkimeve vojore nga hidrocentrali Vaudesit vlerësohet si pozitive, për të mbajtur bunën nën kontroll, që të mos zgjerohet sipërfaqja e përmbytjeve në zonën e Nën Shkodrës. Gjithsesi në këtë drejtim luaj një rol të konsiderueshëm edhe kiri e gjadri, pa harruar liçenin e Shkodrës, ujrat e të cilve përfundojnë në lumin buna. Prurjet ujore të kirit dhe të gjadrit ka njohur ulje, ndërsa liçeni Shkodrës ka rritje në krahasim me një ditë më parë. Gjithsesi në këtë situatë të ngarkuar nga rreshjet, është shumë rëndësishme dhe primare gjendja në Kaskadën e Drinit. Përveç Vaudejës janë edhe hidrocentralet Koman dhe Fiers, që krahas prodhimit të energjisë elektrike administrojnë ujrat e Drinit. Në Koman sasia ujit që del nga portat për në vallin e Dejës është 650 metër kub në sekond, nga 1400 metër kub që ishin prurjet një ditë më parë. Në Fiers ka një rritje të prurjeve vojore me 50 metër kub në sekond, në 1350 metër kub, nga 1300 që ishin një ditë më parë. Kuotat e këtij hidrocentrali kanë mbërritur në 291 metër e 25 cm, me një rritje 90 cm në krahasim me ditën e njëjtë. Monitorimi i hidrocentralit të Fiersës në këtë situatë kërkon një vëmendje të veçantë, pasi kuota maksimale e tij është 296 metër. Nga portat e liçenit të Fiersës shirohen 500 metër kubuj në sekond, pasi hidrocentrali po punon me kapacitet të plot, ndërsa pjesa tjetër e ujit depozitohet. Është shumë rëndësishme që të bjerë sasia prurje vojore në segmentin e Drinit Fiers-Ohër, ndryshe shkarkimet ujore nga hidrocentrali Fiersës pas disa ditësh janë të paevitueshme, por shpresohet të jenë graduale.